Me Ardin, kryetaren e bashkisë Sarandës, po zbatojmë një nga premtimet e tij elektorale për të rikthyer plazhin kryesor të qytetit, qytetarëve, dhe plazhi kryesor i Sarandës këtë vit do të jetë pa pagesë për qytetarët e Sarandës dhe për pushuesit në këtë zonë dhe bashkia do të marrë përsipër higjienën plazh por edhe ruajtjen e jetës së njerëzve. Pra, një premtim i mbajtur dhe një plazh i afruar 100% qytetarëve të thjeshtë të zakonshëm të qyteti, fantastik. Është një hapësirë të cilën do t'ja dedikojmë qytetarëve të qytetit. Është një premtim që e kemi dhënë edhe gjatë fushatës elektorale, edhe në daljet e mia, kështu që nga sot e tutje ky plazh do të jetë vetëm për qytetarët, pa vendosje shezlongash, kushdo mund të vijë dhe të pushojë dhe të akomodohet në këtë plazh. Është një vijë lineare rreth 500-600 metra, por nuk është vetëm ky, është edhe një pjesë tjetër që është në pjesën tradicionale të plazhit të ashtu quajtur Baka, që është monument natyrë.